regjia të mëndimoj pak me posteri në fushatës kundështarve. Belin të këllicit, pa mbërësi se Zoti Veliaj nuk do të flasë për kundështarët, në ato lojë mënyre që do të ashmagi, le temi kjo është posteri që ka shkaktuar më shumë zhurmë së fundi, dhe që në një farë mënyre, nga kampi për balë, nga kampi juaj është konsideruar si vulgaritet. Pyetja ime është pse kur ingre gishtat Belin të këllicit është vulgaritet, dhe kur ingre kretari partistuaj, Kjo është një gjë normale. Shkon, që ose njeri ka një incident uh, me dikë, për cilin kërkon djetë, është të gjënë, që është imajë jytë zyrtarë, uh, ne kemi punuar me njëtën kompani, me në e tiranës, kompania që sot për bëngë të dizajnë, edhe nuk e di në e bënë si favor këtë të fshetë këtë gjë, apo me, do flasë me fisin e me gjithë kolegët në basë fushatës, tani dhe për qështet fair play i kam kërkuar që mosë jemi në, në kontakt, por nëse në e kanë bërë uh, këtë favor, Uh, jam një njohë se kanë bërë autogolin më të mathë brënda një fushate që mund të kështë bërë dikush. Më kujtojnë ajo, më kujtojnë Eats of March, një film politik ku dërshkluni... Në qëfë se ata do të kishin bërë autogolin, besoj që ju nuk do të konsideronit? Unë... Së nuk e di e kanë bërë. Nëse e kanë bërë, ka që shumë i gjetur edhe respekt sepse mund, mund t'ju favorizoj ju, me ndoni. Unë besoj që ka qënë do shta gjëja me ullë që dikush ka bërë zyrë në një fushat, se mund këndodhë incidente ku do, të gjithë dhe në bi automat në një moment, e do shta themi i fjalë më tepër, ose bëmi gjesë më tepër. Ta kesh bërë këtë me komision, t'jen bledur dhe themi thonë, kjo është një ide geniale, kjo më duket vërtet autogoli më genial që një designer fushatë mund të ketë bërë klientit vetë. <laughs> dhe nëse e kanë bërë për të ndihmuar që Tirana të vazhdojë të ecë meritojnë shumë respekt. Kan bërë një një lëvizje guerile shumë shumë të bukur, por besoj për mendimin tim një damk për kundërtarin që pasi premtoi çdo gjë falas dhe se besoi njëri nxori gishtin Tiranës.